se dyqysh gjithmonë e lajm fajin këmbësorit, apo sa ndodhi në aksidente ti pat fajin të shoferit, po jo gjithmonë i ka fajin shoferi në raste të caktuara i ka fajin edhe në rrugë. Edhe pat e edhe rruga. Kështu që na kemi rrugë të auditume në Kosovë. Po. Na i bajm rrugët më do kjeshëm shmek i krejt, po sa janë funksionale, sa i plëcojnë protokollet e sigurisë, nuk kemi një vlerësim. Pasi kështë që tash ka njerë këto shiritat dalës edhe këqës. Pikrish që aty është problemi që nuk janë bi standarde, jo të gjithë, por mund të mos janë bi standarde. Rrugës për Mitrovicë ku shkohet, nisët pej Prishtinës, edhe është një shirit aty dalës pej magistrales për mu kyqë në autostratë, shiriti nuk e nxen as një kerë në gjonë. Dhe më thonë, ka shumë pak kohë që të vynë ty për më nda. Tani ka njerë edhe policinë, kur dalin me radar, dalin në një shiret që ka shtë ngusht, edhe ndalin makinën tjetër në shiret ndims, edhe ata një farë njëre bojnë shkelje ligjore, kështu që këto dyrit dalet, nuk është që janë bashkë mirë të... Po prandaj duhet me u aditu, duhet me u vlerësu, duhet me u këqyrë saj për mbushin protokollit të sigurisë, për shkak se kjo lidhet në fund edhe me aksidente, nëse aksidenti shkaktar ka qenë faktorit rruga, atëherë duhet me adresu problemin që ati hetimin e aksidentit, që ati fatkeqësisht nuk bën hetimet mirë fjaltat aksidenteve. Unë nuk jam shumë i lumtur, krejt institucionet gjyqësore u kemi dërgu ftesë këshilli organizativ dhe asnjë nuk ka pranuar me ardhën për institucionet gjyqësore. Dhe më thonë, akoma të na ndodhin aksidente me fatalitet edhe zdijet kur, as familia, as qytetarët nuk e din që ka obo me ata, kush e boni atë aksident, pse ka ardhaj aksident, kush është shkaktari, kush është kontribusi aksidentit.